Radio Televizioni Shqiptar vjen sonte me dëshirën e mirë që në këtë brëmje të rëndësishme për Shqipërinë të sjellë në çdo vatër shqiptare shpresë dhe gëzim. Këngët e Stinës që ngadalësuan, por nuk vonuan dhe nuk ndaluan, vinë me një koncert mesazher që do ta sjellin artistët më të njohur të këngës, të cilët i kemi të pranishëm në këtë ambient. Për ta nisur sa më parë të koncert promovues, ftoj midis nesh bukuroshen e njohur shqiptare Hygerta Sakon. Nga Barka Laja, së bashku me grupin e artistëve, ju dërgoj përshëndetit më të mira. Ndoshta pak me vonesë, megjithatë këngët e Stinës do të trokasin sonte në shtëpitë tuaja. Ato do të vinë si një pohizë freskët në këto ditë nxehta që po kalojmë. Ne na pëlqen të mendojmë se arti, si e gjithë jeta jonë këto muajt e fundit, vetëm sa është tronditur, por nuk ka shterur. Vetë mënyra e vendosjes së artistëve sonte në këtë ambient është prologja e saj që do të mbush mbrëmjen tuaj. Sonte nuk do të ketë çmime përfitues. Në këtë mbrëmje duhet të fitojë jeta normale, rikthimi i njerëzve drejt artit, rikthimi i buzëqeshjes, i qetësisë së nënave dhe i gjumit të foshnjave. Do të donim që me këngët e sotme t'i jepnim të tjera melodikë rrugëve. Nëse pak melodi nga ato do të fillonin të këndoheshin nga njerëzit, do të ndjeheshim me të vërtetë të kënaqur, sepse kemi ndërtuar diçka në këtë kohë plot krisje. Por mbrëmja e sotme sjell në ekran emra mjaft të njohur këngëtarësh. Të mos e fshet, dikur i kam ndjekur fare e vogël me shumë admirim. Dhe sonte ndiem në një pozicion jo shumë komod kur më duhet t'i pyes dhe t'i prezantoj ata. Njërin prej tyre për shembull e mbaj mend për atë gustën e tij mjaft të veçantë në të veshur. Sot ai rikthehet pas një mungese mjaft të gjatë dhe nëse unë do të kujtoja një prej këngëve të kënduara prej tij, do thosha: dallëndyshet kthehen sërish. Bashkim Alibali. Mirë se erdhët Bashkim. Mirë se u gjeta. Bashkim, ju për një farë periudhe jeni kushtuar muzikës popullore me koncerte brenda dhe jashtë vendit. Megjithatë, nuk besoj se ju është venitur pasioni për muzikën e lehtë. S'ka se si mu venit sepse të dyja shkojnë si motra binjake, kompensojnë njëra tjetrën. Edhe kënga që kam këtë koncert ashtu është mveshur, e kompensuar me popullore me muzikën e lehtë. Në këngën që do t'interpretoni sot është përsëri emri i Gjergj Lekës me të cilin keni fituar koncertin e parë të pranverës. Donse, këtë radhë është vetëm si orkestrues. Megjithatë nuk besoj se ju keni sjell vetëm kaq nga Shkodra, apo jo? Kam sjell një këngë të Pjetër Gasit. Kam sjell me fjalë Pjetër Gasin e madh, artistën e popullit. Ndër të pranishmit në sallë, do të dëshiroshe shumë që me këtë prezantim të këngës të ishte edhe në to, por si artist i madh i prapë se prapë jeton nëpërmjet kësaj këngës funit të tij. Atëherë, mbrëmja e sotme fillon me një këngë tepër të veçantë. Ti je si prush, muzika Pjetër Gaci, teksti Paulin Shtjefni, orkestroi Gjergj Leka, për ju Bashkim Alibali. Ma ven dorën bidor, a je flak, apo je bor? Vetëm unë se di kërkush, a je bor, apo je prush? Kam një angth, e kam një frik, halin tim, a e kupton? Për çdo ditë ri duke prit, ku po del e kur po shkon? Kur ma ven dorën bidor, a je flak, apo je bor? Vetëm unë se di kërkush, a je bor, a je prush? Kam një angth e kam një frik, halin tim a e kupton?
ditë rrit duke prit, kur po del, ku po shkon, a qa kjo dashuri, si na lodh e na mundon, ku e ka folen e saj, vetëm shpirti e tregon, a qa kjo dashuri, si na lodh e na mundon, ku e ka folen e saj, vetëm shpirti e tregon. Kjo dashuri, si na lodh e na mundon, ku i ka folen e saj, vetëm shpirti e tregon, as qas kjo dashuri, si na lodh e na mundon, ku e ka folen e saj, vetëm shpirti e tregon. Hallin tim, a e kupton? Për çdo ditë rrit duke prit, kur po del e ku po shkon. Sa herë rrugës me përshëndet, dal gëdeti, bam vet. Dal gëdeti e tufan, do të hy në shpirtin tëm. Kur ma vendurën mbi dorë, a je flak hapur, je bur, vetëm unë se di kërkush, a je bor, apor je prush, kur ma vendurën mbi dorë, a je flak hapur, je bor, vetëm unë se di kërkush, ti je bor, ti je prush, ti je vetëm prush, prush. Një nga risitë e këtij koncerti është paraqitja e këngëve me xhirime në natyrë. Kështu që veç autorësisë së kompozitorëve, këngëtarëve apo autorëve të tekstit, në ekranet tuaja do të ndjehet edhe autorësia e operatorëve mjaft të talentuar të televizionit shqiptar. Pikërisht, kamera ndeshme e Stefan Gajos e bën më të prekshme një mbrëmje si kjo, një trazim dhe një rrëfim hënës. Mbi bazën e një dialogu të tillë është ndërtuar kënga e dytë për sot e interpretuar nga kantautorja e vetme e këtij spektakli. Shirley Polena, e sapo diplomuar si këngëtare lirike, sot nuk vjen si soprano. Pasioni për muzikën e lehtë e paraqet përpara ardashësve me këngën I flas hënës. Është shkruar mbi një përshtatje vargjesh të Vebis Skënderit dhe është orkestruar nga Selimi Shmaku. Një dialog me hënën. Diçka shpirtin ma treson, si shiu dot nuk ka vullon, e më ndjek pas ajo, e më trishton. Sa herë ndonë sa skujt nuk I zëpes, as e miqve ta për të qaj njo, rëmjeri e presën në të takoj, veç asaj unë asuj tjetër si besoj. Sa dojnë ardën ana, më mene habërtir, e nga se nuk do shqia.
do të se mbaj, as i por as tretët do t'ajo, në fres e i trokas, pas të i flas, kur kam plak e dhimbit si duroj, e qdo qas të ditas ma mundoj, e atë nga dritare unë hajnë kërkoj, se ajo më shënon, sa do e largët ana, më mena hapësi, e nëse nuk të sjell, do paktën jam e li, sa do e largët ana, më mena hapësi, e nëse nuk të sjell, e nëse paktën do jem e li, do jem e li. Bashkë me këngën na erdhi edhe syri i operatorit Valter Qarri, i cili ka realizuar disa gjyrime për koncertin e sotëm. Në punën e operatorit vihet 3 tentimi për të zbërthyer fabulën e këngëve me pamje. Nuk e di sepse asgjë nuk ndryshon, kam që ndesh vazhdoj ta nuazoj, vajzat ti ndryshon, gjyrat në përflok, po në sy të mirë, apo mbet emrat të rrugëve, dot nuk i kujtoj, emrat s'ka rëndësi, rrugët janë po ato, janë po ato rrugë, qyteti nuk ndryshon, don se emrin për herë, ndryshe ja shqiptoj, asgjë nuk ndryshon, njeri do të mbetet gjithmonë, asgjë nuk ndryshon, njeri do të mbetet gjithmonë. Nuk e di sepse asgjë nuk ndryshon, këngën që dhesh atëherë, vazhdoj ta nuazoj, vajzat ti ndryshojnë, gjyrat në përflok, po në sy të mirë, apo mbet emrat të rrugëve, dot nuk i kujtoj, emrat s'ka rëndësi, rrugët janë po ato rrugë, qyteti nuk ndryshon, don se emrin për hera,
njësoj bota më shërë, në të njëjta rrugë, në të njëjtin qytet. Njësoj botën e shoh, njësoj bota më shërë, në të njëjta rrugë, në të njëjtin qytet. Njësoj botën e shoh, njësoj bota më shërë, në të njëjta rrugë, në të njëjtin qytet. Njësoj botën e shoh, njësoj bota më shërë, në të njëjta rrugë, në të njëjtin qytet. Njësoj botën e shoh, njësoj bota më shërë, në të njëjta rrugë, në të njëjtin qytet. Në historinë e edicioneve të koncerteve të Këngë të Stinës, ky si vjetmi do betet koncerti i pasionit madh për artin, sepse pasionit madh tuaj për artin për cilë këngët, ju shtua si vjet dhe pasioni i kameramanëve, operatorëve, të talentuar të radio televizionit, që shpesher rrezikuan për të sjellë videot që ju do të shikoni sot këtu. I tillë është rasti i mjeshtrit ton të fotografisë, Bujar Kokonozit, që bashkë me operatorin e tij të zërit, duke u kthyer nga xhirimi i lodhshëm përmes tensioneve në qafë krap, psuan një aksident të rënd automobilistik. Kasetat shpëtuan mrekullisht, bashkë me to edhe xhirimet për këngën Përse të kompozitorit Adrian Hila mbi tekstin Agim Doçit dhe orkestrim të Alfred Kaçinarit. Midis një qyteti me ngjyra të trishtuara ju do gjeni Manjolan Albanin. Sa trishti më dha për një fotografi diku e hedhur brënda në sirtar, kohë fëmiris, pash portretin tim, aq të sinqer. Miliona janë portretet e fëmijëve në kronika, në miliona sy shihet një mister, cila dori pret, ata s'kan fal. Fëmiria pa më ka, veç me ngjajn, do desha ti dënoja ata që ti mbjeskan. Po përse, pa u rritur vritet ëndra se kuptoj, se pranoj dhe në sytë e njerëzve fshihet e vërteta. Po përse, jo zotin gjithë pushtetshëm, na rilan nga tjellat, tek pështrimet e fëmijëve, atyje tek ata, të vërtetën veç atje e gjetëm ne, në katarët. Fëmiria pa më kat, veç me ngjaj, do desha ti dënoja ata që ti mbjeskan. Po përse, pa u rritur vritet ëndra se kuptoj, se pranoj
Në interpretimet e fundit, këngëtari dashnor Diko po priret drejt krijimit të profilit të tij me ritmin reggae dhe ngjyrat egzotike. Bashkëpunimi i tij me Edmond Mancakun intrigon këtë herë me Bananën. Si Banania titullohet kënga e ngritur mbi vargjet e Alqi Boshnjakut e me orkestrim nga Ilirian Mihali. Le ta zbulojmë së bashku se të shihet në titull. Ka të tjera ritme krijimi i Çlirim Denaj me tekst të Jorgo Papingjit dhe orkestrim të Shpëtim Saracit. Përse më thuaj, pse dashuroj, përse të vuaj, ku më hike, ku më humbe, në hapësirën e pafundme, të kërkoj si Perëndinë dhe këndoj Ave Maria, dhe për ulem para teje, dhe këndoj edhe këndoj Ave Maria. Të mbulonja puthje për këdhelje, kujton, a e kujton, pesni me së bashku lule dele, më do, apo s'më do, dhe linim të lundronte, vele ngrisur dashuri, dhe besonim njëri tjetër, sigur t'ishim dy fëmi, dhe më thoje je e imja, që në fund të jetës son, por një flat lule t'i shku, dashuria ernum, dhe se di nëse dhe emrin ma kujton. Djejën ti me ty ta fala, ban më, a e ban më, me zemën ty të dashurova, po ti, se po më shman. Dashuri kjo misteriose, hidërin me lumëturin, përse dhimbjen në vuaj, lumëturia kur do t'vi, dhe më thoje je e imja, që në fund të jetës son, por një flat lule të shku, dashuria ernum, dhe se di nëse dhe emrin ma kujton. Përse o Zot, përse më thuaj, se dashuron, përse të vuaj, ku më hike, ku më humbe, në hapësirën e pafundme, të kërkoj si Perëndinë, të këndoj Ave Maria, dhe për ulem para teje, dhe këndoj edhe këndoj Ave Maria. Ku më hike, ku më humbe, në hapësirën e pafundme, të kërkoj si Perëndinë, dhe këndoj Ave Maria, dhe për ulem para teje, dhe këndoj edhe këndoj Ave Maria. Hidërim dhe lumëturin, përse dhimbjen unë e vuaj, lumëturia kur do t'vi, dhe më thoje je e imja, që në fund të jetës son, por një flat lule t'i shku, dashuria ernum, dhe se di nëse dhe emrin ma kujton. Ku më hike, ku më humbe, në hapësirën e pafundme, të kërkoj si Perëndinë, dhe këndoj Ave Maria,
dhe për ulem para te, dhe këndoj edhe këndoj Ave Maria. Ku më hike, ku më humbe, në hapësirën e pafund, të kërkoj si Perëndin, dhe këndoj Ave Maria, dhe për ulem para te, dhe këndoj edhe këndoj Ave Maria. Janë emra mjaft të njohur në këngën që vjen në vazhdim. Për herë të parë në duet, Aleksandër Gjoka dhe Aurela Gaçe. Po për herë të parë në një krijim të tij, Osman Mula i lë saksofonin një instrumentisti tjetër. Padashur unë kam zbuluar protagonistet e këngës Pranverë e vonuar, shkruar mbi poezinë e Agim Doçi dhe orkestruar nga Shpëtim Saraçi. Para jush, Gjoka Gaçe dhe në saks, Gen Salillari. Pranvera pse u tran, mos është penduar, po kënga pse u ndar, u tret si hiel, më thoni kush na ka mallkuar, pse humbi buzë qeshja e fëmijëve. Kohet shmëndër, shpirti po më thinjet, ditët numëron, vriten në të qelli për palitet, unë vi dhe këndoj. Spritet kënga, spritet as busqeshja, nesër nuse të shkoj. O sa shumë edhim se nana, ata lot kur ti pikoj. Pranvera sot pa ty është e vonuar, se u tha mimozat që sa po qerën, ti putha do të mbuzën të tua në këtë rishtin. Sa kënga si thot buzës lëm të mirë, ajo e ka polem vetëm në zemra, nuk dalet kënga që nisëm të dy, pra po të këndoj. Pranvera pse u tron, mos është penduar, por kënga pse u ndal, u tret si hije, ajo i ka rënë të dashuria për gjithmonë. Ajo jeton sa vetë rinia, të qimë të vinë, zbritet kënga, ajo i ka rënë të valësia, bashkë të këndoj. Shpirti po më thinjet, ditët numëron, vriten në të qelli për palitet, unë vi dhe këndoj. Spritet kënga, spritet as busqeshja, nesër nuse të shkoj. O sa shumë edhim se nana, ata lot kur ti pikoj. Pranvera sot pa ty është e vonuar, se u tha mimozat që sa po qerën, ti putha do të mbuzën të tua në këtë rishtin. Sa kënga si thot buzës lëm të mirë, ajo e ka polem vetëm në zemra, nuk dalet kënga që nisëm të dy, pra po të këndoj. Pranvera pse u tron, mos është penduar, por kënga pse u ndal, u tret si hije, ajo i ka rënë të dashuria për gjithmonë. Ajo jeton sa vetë rinia, të qimë të vinë, zbritet kënga, ajo i ka rënë të valësia, bashkë të këndoj.
Dritan Lumshi dhe Ledi Shqiponja janë dy autorë që bashkëpunojnë prej vitesh dhe vinë nga qyteti i Gramshit. Kënga e tyre ishte një nga bashkëpunimet që mbërriti me më shumë vështirësi në redaksinë e muzikës. Apo jo, profesor? Pikrisht në ato ditë kër ne po përpiqeshim me kolegët të siguronim një pjesëmarrje të artistëve nga tërë Shqipëria, gjë që ishte e vështirë në ato momente, mendja na vajti tek djaloshi talentuar Dritan Lumshi nga Gramshi, që ka sjellë shpesh këngë çapkëne në festivalet tona. Ishte vërtet shumë e zorshme dhe me gjithë përpjekjet tona nuk merrnim dot asnjë sinjal se çfarë ndodhte në Gramsh. Dhe pikrisht kur ne ishim të dekurajuar për ardhin e tij, si me magji tek dera, shfaqet Dritani me modestinë e tij dhe me një kasetë në dorë. E përqafuam që gjithë ju uruam mirëseardhjen dhe me njerë ju futëm punës për të siguruar orkestracionin dhe këngëtarin që do ta këndonte atë. Krahas falënderimit, do thoya se arti gjithmonë mbijeton, qoftë edhe për qytetet vogla si Gramshi, dhe jam i sigurt që bashkëqytetarët e mi sot më ndjekin, po me kaq interes sa që jemi dhe ne këtu sot, i përshëndes që këtu. Era titullohet kënga e orkestruar nga Edmond Zhulali dhe paraqitur në mënyrë mjaft të veçantë nga Bleona Qerreti. Kur jam larg
një largim nga realiteti i qyteteve tona sot. Duket se Bleona kërkon më shumë shpengim në brigjet e detit, dhe nuk është e vetme. Një tjetër fabu largimi, por të tjera probleme sjell kompozimi i Francesc Radit, orkestruar nga vetë ai dhe me tekst të Vangel Kozmait. Është mjedisi këtë herë që ka tërhequr vëmendjen e autorit të tekstit. Nga zhurma e qytetit I ka qëmenat Për para rruga e gjatë E la qytetin mbushur plot me zonjë të vrar Trishton një pemë e that dhe barqan Sa më ka plakur kjo dhimbje gjatë Qyteti dukej si gjeth e thar Ai sot më trishton, madhin e parë më kujton Nga zhurma e qytetit I ka qëmenat Për para rruga e gjatë Qyteti mbeti pas me shpresën që gënjen Kjo ko gjithçka rëmben, gjithçka që gjen Zemra e lodhur nuk di që të thot Qyteti shkoj ku mbeti larg Mbi shpirtin tim rëndon Madhi parë më mundon Eja pranë më thot të pylli dhe në emër më thëret Zile gjelbër e natyrës, zile gjelbër plot me jet Do të qiren, do të qlodhem në përfera, në përbar Si një zonë Pyllin do marë Zhurma e qytetit I ka qëmenat Për para rruga e gjatë E la qytetin mbushur plot me zonjë të vrar Trishton një pemë e that dhe barqan Sa më ka plakur kjo dhimbje gjatë Qyteti dukej si gjeth e thar Ai sot më trishton, madhin e parë më kujton Eja pranë më thot të pylli dhe në emër më thëret Zile gjelbër e natyrës, zile gjelbër plot me jet Do të qiren, do të qlodhem në përfera, në përbar Si një zonë Të pylli dhe në emër më thëret Zile gjelbër e natyrës, zile gjelbër plot me jet Do të qiren, do të qlodhem në përfera, në përbar Si një zonë Pyllin do marë Irma Libohova vjen sonte me një tjetër profil. Ne mi mësuar të ndekim në tingujt ritmik, por sonte ajo I është përshtatur melodizmit të frymzuar të kompozitorit Adrian Hila. Dhe së bashku me këngën e tij,
vjen edhe mjeshtri i kameras Pali Kuke. Irma, cili është mesazhi që përcjell kënga juaj? Kënga që unë do të këndoj, siç e thatë edhe ju, ka vetëm një autor, pra teksti dhe muzika nga Adrian Hila dhe orkestruar nga Alfred Kaçinari, flet për dashurinë, por mesazhi që autorët e këngës përcjellin së bashku me mua është ai një dashurie të pafund. I asaj dashurie që sot më shumë se kur na mungon të gjithëve, pra i dashurisë për njëri tjetrin. Në ekranet tuaja kënga Një jetë me ty. Irma Libohova. Një melodi solli vjeshtën krejt papritur brenda meje, një vjesht me shi mbi piano ri dhe tastiera indifferente nuk përgjigjet, s'përgjigjesh ti. Hapeti qelli, vjeshtat e kundë mos vi, mbi piano ri dhe tastiera indifferente nuk përgjigjet. Kozma Dushi vjen për herë të parë si kantautor. Mbi vargjet e Mimoza Bicit dhe me orkestracion nga Edmond Zhulali, për ju kënga Ti më fal dëshira.
pak supin tën dhe të vjem në përqafi, nuk do të gjë, jo asgjë, mos ki frik, dhe pa pritur t'i zgjon me mira ëndra, dhe me ëndrat ndjenja krahë merë, nuk u qoj, mare zemra, fjallë shpirti do t'i them, eja, kia rome lule, eja, drite djeli ti më t'pal, qa dëshira, dhe dëshira kra për fluturin, ti më t'pal, qa dëshira, dhe dëshira kra për fluturin. Fal, është një fjalë e vetme, por që mbart shumë. Madje ai që dit fal ka një shpirt të madh dhe një shkallë mjaft të lartë emancipimin. Fal, në këtë fjalë është ngjyrë muza kompozitorit Luan Zhegu dhe poetit Alqi Boshnjaku për të sjellë sonte këngën që mban në titull pikërisht këtë mesazh. Orkestruar nga Miron Kotani, kënga do të interpretohet nga Ledina Çelo. Ikën jetë shpejt vrapuan dhe një muaj duke tas, e si mundet të gëzojmë, jo të ndarë për vetë se bashk. Sa e shkurtër është kjo jetë, themi shpesh të bisedojmë, por dikush në sa na prek, në qast e harrojmë. Por një fjallë është të kohë, prishet befas një misi, dhe askush nuk i del zot, falje është duket në mari. O ti zemër jezore, pa të gjoje zërit tim, falj se jeta është e shkurtër, se jeton dhe një pendim, nda dy njerës pa drejtësisht, një kapriqo gjelosi, dhe pse duhet që më dhurisht, falje ndalet në kufi. O ti zemër jezore, pa të gjoje zërit tim, falj se jeta është e shkurtër, se jeton dhe një pendim, nda dy njerës pa drejtësisht, një kapriqo gjelosi, dhe pse duhet që më dhurisht, falje ndalet në kufi. Sa e shkurtër është kjo jetë, themi shpesh të bisedojmë, por dikush në sa na prek, në qast e harrojmë. Por një fjallë është të kohë, prishet befas një misi, dhe askush nuk i del zot, falje është duket në mari. O ti zemër jezore,
Një ambienti të tillë I shkon edhe një tjetër atmosferë. Janë 4 vajza që formojnë një grup tepër simpatik. Ato debutojnë në skenën e muzikës së lehtë dhe ju do ta shihni se debutojnë në mënyrë mjaft simpatike. Në interpretimin e kompozimit Furistrada të Alban Karabashit, orkestruar nga Veta Im me tekstin e Alqi Boshnjakut, grupi Spirit Voice, Dorina, Angelina, Sonja dhe Larisa.
shpresojmë të jetë një mbrëmje e paqët për të gjithë, madje të jetë prologi të tjerave që do të vijnë pasaj. Të mos cënohen më ninullat e nënave. Nënat u këndon një lloj foshnjave që nga Argjiroja e deri tek Rozafa, të gjitha nënat shqiptare. Mëkimi i tyre nga jugu në veri sillet sot nga një nënë e re. Tek Mira Konçi është zëri këngëtares, por edhe shpirti i nënës. Me kompozimin e Shpëtim Saraçit, orkestruar nga vetë ai dhe me tekst nga Agim Doçi, në shtëpi tuaja vjen përkundja e foshnjave dhe kënga Ninulla e nënës. Foshnjet në këtë bot, drite syve jam për nënat, zemrat foshnje i duam, që t'i risi mo me ninulla. Miliona gur mbartin këto kala, si Rozafa motra Argjiro të dyja një dhembje nga legenda. Po asaj nëne gjiri pse s'ju tha, nëna si duruan këto kala, toka si e mbajti dhe suqa, pa besino. Më thoni nëna fajin kushe ka, foshnjet pa ninulla kushila, gjumi në ndrat mos i prisni jo, biro. Argjiro, Argjiro, shi Rozafën për loturo. Argjiro, Argjiro, më thoni nëna fajin kushe ka, pa ninulla bebat kushila. Më thoni nëna, nani nani no, mos e zgjoni jo. Po asaj nëne gjiri pse s'ju tha, nëna si duruan këto kala, toka si e mbajti dhe suqa, pa besino. Më thoni nëna fajin kushe ka, foshnjet pa ninullat kushila, gjumi në ndrat mos i prisni jo, biro. Argjiro, Argjiro, shi Rozafën për loturo. Argjiro, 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 shi Rozafën moj më tërsa. Argjiro, Argjiro, Me mesazhin e kësaj këngë dhe videoklipin e xhiruar nga Gavrosh Haxhyseni, ulim siparen e këtij koncerti që do të pasohet nga 1/2 në ditët e ardhshme. Me urimin e madh që Shqipëria të shkojë orë pas ore drejt qetësisë dhe paqes, ne ju urojmë të gjithëve ditë të gëzuara.
Mirë pafshim.